Jam të dollë me I parqike. E... Po gjeci... Ty bëna po bo bajsoj? U ka taku me vajzën e beqës. Po a qëfar beqët, salihit? Qyshe e mlob? Pse su nolle kur bërtita aty? Masi ajo tjetra vish po rrin, dikush po duhet mu marrë me tu. Rri ajo, rri une, nuk po shkën kështu. Qka o puna jo të moj bikë qëtu? Po du me dit. Atë kemi marrë veç më shirë me nejta. Nëser? Ha? Më lodhe? Jo. A është Gjyla aty? Gjyla? Nona. Jo, vëllohi, nona së këtë. O, vëllohi, shirë I beqës. Asa do se më të mujtë me po. E ty I berë rajta thash të shë nona. E vëllo, beqin, beqa është në vetë, e në vetë, shë ka fa e shkrita pse ka bukurin që është të dojnë. Aj, zërë të jam, aj. Shka po, bukurin ty a jesë. E ty bendisha. Ja, s'kesha se më dhuna keq. Edhe I ka, e mos di qa po me ojshin. Qysh keq. Po në dhuna keq, kështu, kështu. Ah, fioj, non s'kam ku qëj. Non t'kam. S'ko gojl. Non s'm bat kërkush. Po vjen kada. Aj zoti të lëfëm më ka bërë. Shull, shull me nonën, shull. Po që ju hyn beqa në pun. Unë I tham e shkën a imësit. Po mdo këtë, vajzën e salinit. Aj vlajyt e ka një djallë për martesë. Po e ka. E unë përdu një u dhe dy punë. Edhe si lau këta mu bo miq. Ta shi thët babës në isanë. Se garan që anë e ka ora të konë atë ditë. Malojnë, isha me të lipë mësetë për tyje. Mosë konë mirë mu pas bo miqë. Se ti gogja shpia një kje, ata jonë që ashtu. Po, s'kisha thonë bre beqa valoj, se aj ty be dy gurë bashkë të lërë. Mirë I shkonë. Ti me shku te davdia. Që besa burë matë mirë s'ka. U konë beqë apet e baba. Këtë pasor me qumë të setë për në. Bobi, jetë.